Zani Çaushi kërkon lirimin me kusht, kam vuajtur 3/4 të dënimit. Zani Çaushi drejtohet gjykatës së Korçës për të kërkuar lirimin e tij me kusht. Në kërkesën e bërë në fund të shtatorit, Myrteza Çaushi, i cili aktualisht ndodhet në burgun e Drenovës, pretendon se ka vuajtur 3/4 të dënimit dhe se ka bërë 31 vite burg. Ai pretendon se janë llogaritur gabim vitet e tij të burgut, të cilat zyrtarisht njihen si 25. Duke kërkuar që të përllogariten vitet e burgut. Zani Çaushi njihet si kreu i bandës së Çoles në Vlorë, i dënuar për një sër ngjarjesh kriminale. Zani Çaushi do të mbahet mend si personi që mori në mbrojtje ish-kryeministrin italian Romano Prodi gjatë vizitës së tij në Shqipëri.